Përshëndetje, në këtë tutorial në PowerPoint po ju tregoj një pamje të tillë, pra po vendosim një video dhe një tekst. Po shkoj në menun File dhe po bëj New dhe po marr një prezantim thjesht të bardhë. Po bëj Ctrl dhe A për të selektuar të gjitha dhe nga tastiera po shtyp Delete. Shkoj në menun Insert, shkoj në kategorinë Video dhe marr një stock video. Le të bëj një search, pra mund të vendos një fjalë kyçe, po shkruaj fjalën kyçe forest, po e selektoj videon dhe po bëj insert. Mund të shtoj edhe disa video të tjera. Në menun insert, në kategorinë shapes, mund të marr një shape, për shembull po marr një dritkëndësh dhe po bëj një hapje të tij. Pra, me të majtën e mouse-it, thjesht po bëj një hapje. Më pas, në Shapes format, në pjesën Shapes fill, po marr ngjyrën e bardhë. Më pas po marr një Shapes outline, no outline. Po shkoj në pjesën Edit Shapes, në pjesën Edit Points. Po checkoj pointin fillestar. Më pas po shkoj në pikën ku do të bëj pjesën e arkimit. Më pas shkoj në menun Insert dhe po marr një text box. Le të vendos një text box dhe po vendos një fjalë, për shembull po them mund të rris madhësitë e shkrimit, mund të marr ngjyrën e shkrimit, po e përshtas po them të bardhë dhe mund të vendos një fjalë kyçe, për shembull po them brown forest. Mund të luaj me tekstet, pra mund të rris madhësinë e saj, ose mund të shoj edhe ngjyrën në varësi të backgroundit që mund të jetë, pra përshtateni vetë sipas dëshirës. Mund të, me qenë se rrita shumë madhësinë e shkrimit, mundem ta ndryshoj edhe size-in e dritkëndshit. Më pas po shkoj po selektoj dhe po mbaj Ctrl në shtypër, pra po selektoj edhe text boxin dhe pjesën e dritkëndshit Shapesit. Më pas në Shapes format dhe po marr një combine dhe shikoni se si duket. Pra kjo është një farë kombinimi midis tyre. Po selektoj në video, po shkoj në play background dhe po lë ja të startoj automatikisht. Dhe shikoni pjesën e previews. Nëse doni, mund ta përfshini edhe më shumë, pra mund ta vendosni të bëni një rotate në lidhje me tekstin. Pra mund të vendosni edhe tekstin në forma të ndryshme.